Ej, Kosovë! Gëzuar, gëzuar pavarësinë, ju vëllezërit e një gjaku edhe të një none, nonës Shqipni. Tash unë kam me u bëj pyetje si gjithmonë nuk rri dot pa gërga. A po ju hyn punë ajo pavarësi, more? E? Dikur pa pavarësi i rrishit përballë shkjaut, e luftonit për të fitu pavarësinë. Ndërsa tashti që fitut pavarësinë, i rini përballë njëri tjetrit, boni copë njëri tjetrin, nuk boni kurrë bashkë në kauzat më të mëdhaja të atij vendi, që të boni bashkë për të luftu për ata njerëz që luftun për Kosovën e pavarur. Dhe me thonë drejtën, unë du me ju pyt, kjo pavarësia sot, me atë varësinë dje, që lëvizshit të gjithë Europën, që jeni shkollu në të gjithë Europën, që me thonë drejtën nuk kishit një mllef të madh nga Europa, nuk kishit një mllef të madh nga vendet tjera. Sot, që po shikoni gjithë atë mllef të madh, prej Europës atje në Hagë, e prej njëri tjetrit në parlament. Po mirë mërë, si menoni, a ka më vlerë ajo pavarësia që keni pas të mvarur atëherë, apo kjo pavarësia sot që bojni si qentë dhe bojni copë me njëri tjetrin? Gëzuar pavarësinë Kosovë, gëzuar pavarësinë vëllezër të një gjaku edhe të një none.